Banorët e zonës së Bërdicës së Mesme në Bashkinë Shkodër kanë dalë këtë të shtunë një protest për tokat e tyre bujqësore. Ato shprehen se rruga e re Shkodër-Velipoj u ka shkaktuar dëmë, teksa kërkojnë që daljet në rrugë nga tokat e tyre të mos mbyllen me barriera, si dhe u janë prishur kanalet vaditëse. Janë toka që kanë metë pa asnjë lloj komunikimit, parcela trekëndshe, ku diun çfarë thonë që nuk kanë asnjë. Ka urë këtu janë katër bloqet të tjera në katë muajt temin, në katë djahtuin janë 1030 hektarë që janë po ashtu pa komunikim. Janë gjithashtu disa vene që ishte dashë mu vlerësu kë komunitet dhe kjo prodë, se nuk e gja vogël me pas 52 dënëm, nuk kena kërka ka i evadojmë. Pa ka ba prodhimi, aq sa ba, se vera ishte shumë e dobë për ne, për bujqësinë, por aq prodhim a mërën. Tështi vjen kjo zëtnia, ne kena debatu me të dhe s'kam rrug tjetër. Tështi aq s'ka rrug, ne që jena banorë, si nuk në u gjeka rruga, aq ka ardhë ku di unë, për që ka ardhë për fitimet e tje, e gjenë rrugën. E mëllë, këto vjen një projekt, rrugët, ele, e bojnë rrugën, nuk lojnë i heran skandaloze me çmimin, se në kanë pagu kajt pak. E dyta, dyku ja kanë lojnë, dyku i s'ta kanë lojnë. Mus më kanë lojnë a lo, pjesën se më kanë lojnë rruga. I thëni fjallës, e kush e kofojnë, kush e krynë punën, ata i morën përët, njësë në lopin gjatë, tokësat të në shkojnë për to, njësë në bojnë shërbimin. Një në kanë dëmtu token. Na kanë morë token, nuk la kanë lënë rrugë për me hinër blosje. I thëni fjallës, vaditët, kanonet vaditëse i kanë për një shkërit. Nuk kena ko vaditësim token. E kanë shpërdëru krejt këtë mënyrë jetike të tonën. Pra, këta e kanë bo mirë për vedi me marë lekë për vedi, mu pasënu vetë me kry jetën e vetë për poplin, për ne, s'ta kanë kry punë. Kam 8 dylim tenen, të 3 vjetë ma bloku, s'kam ka shku. A kuptan, tenen kam 5 dylim, sot e kanë me lëdje këtu, kam 3 dylim jo më gjejtu, e 3 dylim ka lëmojtës, pakor. E kam me shku unë sot dhe të visë, e punoj me kale karos. Jam 7 dhe për ditë del me qumë shkodër me një mund familin. Ta donë me në bo me dëzërtu këtë venë, na kanë rajtë gjithë. Ta shi na donë me në hapë rrugën një këtu, edhe ne me në bo ure me në hapë rrugën. Nuk jena kundër zhvillimit, si më në rrëtu, por rruga nuk u bakon kretisht, të shi i banën rambët, për me në hellë në hinësëve, të shi me që u banën rambët, edhe na e pranume si mënë mas të kesës, i ka kesëja ma vogël. Të shi i ta me ne hekët pakten, se ata rrugë nuk e në të bërë rrugë tjetër, por pak me hekët i ta edhe me vunë si një listika. Janë rreth 200 familje në këtë zonë që përbalen me një problematik të tilë.